Kada Hotiç e pa për herë të fundit djalin, burrin dhe vëllain e saj me 11 korrik të vitit 1995. Atë ditë, forcat serbe të Bosnjës thyen zonën e sigurisë që ishte krijuar nga Kombet e Bashkuara për atë qytetit të Srebrenicës. Futja forcave serbe detyroi mira boshnjak të iknin. Pretat shpërthenin për edhe, ndërsa zonja Hotiç dhe familja saj vraponin drejt një bazë të OKB-s, duke kaluar pran trupave të coptuar gjatë rrugës. Ajo u nda nga djali i saj 29-vjeçar Samiri, kur paqëruajtësit e OKB-s ju than mira burrave dhe djemve të rinj të largoheshin në një nga pyjet aty pranë. Komandanti i forcave serbe të Bosnjës, Ratko Mladić, me 12 korrik 1995, para kamerave, me qetësi u fliste boshnjakve, duke e thënë se nëse nuk donin, nuk kishin pse të iknin. Shumë prej tyre u dorëzuan dhe më vonë u ekzekutuan. Ju lutemi keni durim. Kushdo që dëshiron të qëndroj, mund të qëndroj. Kushdo që dëshiron të largohet, ne kemi siguruar autobus dhe kamion të mjaftueshëm për ju. Autobusa e kamiona vetë të premla që do të flasë. Thoshte me qetësi Ratko Mladić banorëve të Srebrenicës. Në ditët në vijim, boshnjakët dhe të bëshin viktima të masakrës më të përgjakshme të luftës së Bosnjës, ku forcat serbe vran rreth 8.000 burra dhe djemë. Kujtimet e zonjës Hotiç u rishfaqen këtë javë, ndërsa Asamblea Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara diskuton rreth një plani për të votuar një rezolut, e cila kërkon që 11 koriku të shpallet ditë ndërkombëtare e përkujtimit të gjenocidit në Srebrenicë. Kemi luftuar nga viti 1996, që vërteta të bëhet publike, që kriminelet të ndëshkohen, po kërkojmë për të zhdukurit, të gjejmë dhe t'i varrosim me dinjitet, dua që bota ta di të vërtetën, ta gjykoj dhe ta kujtoj, që kjo keqe të mos përsëritet kur më, thot ajo. Projekt rezoluta e OKB-s e iniciuar nga Gjermania, Ruanda dhe Bosnia dhe e sponsorizuar nga Shtetet e Bashkuara dënon mohimin e gjenocidit. Votimi do të mbahet të njëjtën. Qëllimi i kësaj rezolute është që të përballemi me të kaluarën. Nëse mund të arrijmë diçka me këtë rezolut, e bëjmë për një të ardhme më të mirë. Ky është një hap drejt asaj, thot Almasa Salihovic, zëdhënëse qendrës përkujtimore të Srebrenicës. Da ishte kažemo to je da želimo bolju budućnost za sve nas i da ona treba da bude neki korak naprijed ka toj boljoj budućnosti. Një gjykatë OKB-s për krimet e luftës dhe gjykata ndërkombëtare e drejtësisë kanë vendosur se masakrat e Srebrenicës përbëjnë gjenocid dhe shumë ishull heqës ushtarak serb të Bosnjës janë mbajtur përgjegjës. Por votimi në OKB është përballur me rezistencë të ashpër në pjesë të Ballkanit, ku ndarjet me bazë etnike vazhdojnë të jenë të forta që nga shpërbërja e Jugosllavisë më 1991. Serbia dhe Republika Serbe e Bosnjës e kanë mohuar vazhdimisht se ajo që ndodhi në Srebrenicë ishte gjenocid. Rezoluta që donjeti dobro. Rezoluta do sjellë të mira së pari për njerëzit që kanë kryer krimet dhe pastaj për ne viktimat, sepse ne po luftojmë për këtë për shkak të mohimit që ka vazhduar në 10 vitet e fundit. Ne duhet ta zgjidhim problemin përgjithmonë, për hir të brezave të ardhshëm, thot Shehida Abdurahmanović, e mbijetuar e masakrës së Srebrenicës. Situaciju da mi moramo da rješavamo problem trajno zbog budućih generacija. Udhëheqësi nacionalist serb i Bosnjës, Milorad Dodik, ka kërcënuar se Republika Serbe, ku ndodhet Srebrenica, do të shkëputet nga Bosnja nëse miratohet rezoluta. Ja vjerujem ideal. Samostalne i nezavisne Republike Srpske. Unë besoj në idealin e Republikës Serbe të pavarur, pasi është pamundur të ndërtosh bashkëtesë me njerëzit që duan të shuajnë liritë dhe të shfuqizojnë Republikën tonë. Ta Milorad Dodik, presidenti i Republikës Serbe të Bosnjës më 25 tetor të vitit 2022, ndërsa festonte fitoren në zgjedhje. Srebrenica ishte deklaruar zonë sigurt nga OKB në vitin 1993. Aty jetonin rreth 40.000 musliman boshnjak që kishin ikur nga fushata serbe e spastrimit etnik. Më pas, forcat serbe të Bosnjës hynë brenda, duke mposhtur paqëruajtësit. Dua që bota të di të vërtetën, ta gjykoj e kujtoj atë, që kjo keqe të mos ndodhë më kur, thot Kada Hotiç, antare shoqatës nënat e Srebrenicës. Për masat e masakrës në Srebrenicë dolën e dritë, gradualisht pasi mira burra që fillimisht ishin konsideruar të humbur, u gjetën të vrarë, gjatë mizërisë më të rëndë që Evropa ka përjetuar që nga lufta dytë botërore.